Ju përshëndeset dashur kudo që jeni. Faleminderit që të sot vazhdoni të qëndroni me Tribuna Channel dhe programin Mëngjesi në Tribunë. Do të jemi bashkë për 2 ore, si gjithmonë programi Mëngjesit është këtu për ju me informacionet më të reja, gjëra interesante dhe me trendet e fundit në fushat të ndryshme. Gjitha këto ju sjellim përmes storieve, rubrikave tona dhe për më tepër detaje kemi edhe bisedat me mysafirët tanë në studio, mysafirë të fushave të ndryshme e të temave dhe aktualiteteve që ju interesojnë edhe juve. E para se t'i kuptojmë se kush do t'jetë edhe sot me ne në rubrikën Fillot ditën, që kemi pjesë të mëngjesit në Tribunë tani më çdo ditë, dhe kush do t'jetë mysafirja jonë për sot, ne ju njoftojmë me titujt kryesor që do të mund të ndiqni për gjatë kohës sa do t'jemi së bashku. Hape dyqani tesha vesha, mësoni si mund të ndihmoni njerëzit në nevojë. Pjesëtarët e policisë së Kosovës dhurojnë gjak. Rubrika e radhës ju tregon si mund të përdorni aloe vera për flokë dhe lëkurë të shëndetshme. Kurioziteti sjell ndërtesat më të larta në botë. E patjetër që është e rëndësishme që çdo ditë ushqemi shëndetshëm. Këtë e kemi ditur, por e kemi mësuar edhe më mirë përmes rubrikës tonë Fillot ditën e mysafirëve tanë që vijnë çdo ditë të profesioneve të ndryshme me këshilla të ndryshme e receta interesante. Po flasim për receta të cilat janë të thjeshta, të shpejta që mund të përgatiten shumë lehtë edhe në kushte shtëpie me përbërës që mund t'i gjeni kudo. Ne fillimisht falenderojmë sponsorin ton Meridian Express që na mundson të nisim ditën si është më së miri dhe kthehemi shpejt për t'u lidhur me kuzhinën. Nuk është hera parë që në emisionin tonë kemi të ftuar gazetar. Ky profesion që shpesh quhet si profesion i shenjtë, profesion pa orar në një farë forme, praktikohet nga shumë persona. Të ftuar sot kemi një tjetër gazetare, Shqipe Pajaziti, me cilën do të nisim këtë të mërkur. Shqipe, mirë mëngjesi dhe mirë se erdhën në programin tonë. Mirë mëngjesi, Anita, mirë se u gjeta. Shqipe, jemi mësuar të shohim si gazetare, një punë që të pëlqen shumë, mirë po patjetër që i ka ngarkesat edhe lodhjen në pjesën tjetër. Po sa po arrin t'jesh aktive edhe në kuzhinë? Nuk është lehtë e kuptueshme, nuk është që jam shumë aktive edhe në kuzhinë, mirë po mundohna në kohën e lirë me qenë prezente edhe në kuzhinë, shpesh në shtëpi me përgatitur diçka që di, kështu që mirë, s'është keq. E për gjitha atyre gjërave që i din, çka ke vendosur me sjell sot në programin tonë? Sot për këtë emision, kom vendos me përgatit një smoothie, i cili ndryshe quhet edhe watermelon, apo lëng shalqine. Atëherë, po besoj që do ta tregosh në detaj se si përgatitet, përbërësit edhe gjithë shka tjetër. Ne po të përcjellim prej këtu, po besoj që dhe shikuesit tanë tani me po të përcjellim prej shtëpive tyre dhe lidhemi në fund fare kur tjetë edhe smoothie gati. Rregull, Anita. Atëherë të prezantohem edhe njëherë, ashtu si që përmendi edhe Anita, unë jam Shqipe Pajaziti, studioj gazetarinë në Fakultetin Filologjik. Sot që përmenda ma herët, kom vendos me bërë një smoothie, apo lëng shalqini, përbërës që nevojitën për këtë pije freskuse, janë limoni gjelbër, janë mjalti, cobuza, akull dhe farën fund edhe shalqini cili dominon, do me thonë, krejt këtë pije freskuse. Të pas parasysh që ditëve të fundit kanë marë temperaturat larta, atër një pije freskuse t'il kishte më na bo mirë. Kështu fillojmë sparim, fillojmë me shtrydhjen e limonit. Unë në fillim, do me thonë, edhe i kam prej këto cobuzat e limonit, atër i shtrydhim sparim. Derisa shtrydhen këto, do me thonë, fitohet një mas prej limoneve.
Fillojmë edhe me copëzën e dytë. Është mirë tjetë një masë e cila paka shumë ja jep shijen edhe kësaj pije. Kështu. Se di sa munda mi shtrydh mirë këto limonet. Edhe pse ky limon i gjelbër, do me thonë, është shumë i edhë kështu në shije, mirë po jep besoj shije të mirë kësaj pije. Kështu, spari i marrim edhe shalqin t'ja u hekim farat. Është mirë që mos me qenë prezente farat, se mandej në fund fare kur bëhet blurja e produkteve, në pije mos me qenë prezente farat. Kështu. E dim që shalqini, do me thonë, ka dobit e ti, atëherë shalqini përmban 90% të hëdjos apo ujet, edhe do me thonë, e dominon 20%, është dominu si 20% që atë nevoja tona të përdeshme, është shumë i mirë për fizik, edhe mbi gjitha edhe për tretje. Atëherë, derisa ta dim se është shalqini taman për këtë pije, mundohemi mi a hik farat, edhe pse se di a mundë me arrit mi largu gjitha farat, po është mirë mi largu. Kështu? Shalqinin mbi gjitha ma shumë e konsumojmë gjatë kohës verës, se përmenda që ka shumë vlera ushqyse. Kështu. Po mundë me arrit mi largu gjitha farat, por të shohim fond, krejt fare në fond. Provojmë këtë enën, provojmë nenën ku do të bëhet blurja apo përzirja e këtyre produkteve. Mi vendosë, do me thonë, shalqinin, edhe pse kam unë nevojit edhe ma shumë i largu farat, derisa të mbushet ena, që në fund edhe të mbushet edhe gota ku kemi me vendos këtë pije freskuse. Është mirë që përmenda ma herët t'i largojmë farat, mos t'hasim to pastaj gjatë pirjes. Mendoj që është tamam, vetëm edhe një. Atëherë, besoj që është në rregull. E që përmenda ma herët, përveç shalqinit nevojitet edhe mjalta. E dim që mjalta ka shumë vlera ushqyse, përveç që është mirë konsumimi i saj, ajo është shëruese shumë sëmundjeve. Edhe përveç kësaj e përforcon mendjen tonë edhe na bën që të mbajmë mend më mirë. Përveç kësaj edhe është shumë i mirë edhe për fizik. I vendosim, po mendoj, i shpërndajmë mjaltën mbi shalqinin, që t'japim shije të ëmbël. Masën që kemi fitu prej limonave të shtrydhur, limonave të gjelbërt, tash e shpërndajmë tek produkti shalqine. Edhe fare në fund i kemi edhe kubzat e akullit.
Besoj që mjaftojnë 4 kubza të akullit. Besoj që është mirë. Ta shikojmë sa është mirë edhe një shalqin ta vendosim, një copës të shalqinit. Është mirë edhe një, derisa besoj që të mbushet kjo enë për blurjen e këtyre produkteve. Atëherë, derisa po e mbyll kapakun e kësaj ene, se di sa po mbindet. Kom vendos sot në këtë gotë, duket ma bukur. Sepse nuk është arrit blurja e plot e këtyre produkteve. Kështu atëherë nuk është arrit blurja e plot edhe nuk është mbush tamam gota, po besoj që ka me qenë shumë e mirë dhe e shishme kjo pije. Ata që faktikisht e kanë ndjekë emisionin edhe kanë fillu me bo pregaditjen së bashku me mua, besoj që kam ju pëlqy. Edhe besoj që është shumë e shishme, tash ko me provu edhe on. Anita? Shipe, falemderit shumë. Një recetë më ndrysh është era parë që kemi shalqirin pjesë të recetës. Falemderit shumë që ishe sot me ne. Po besoj vetëm pak kohë më tepër i duhet që të arrihet blurja plote dhe receta tjetë krejtësisht gati. Megjithatë e rëndësishme është që e kuptuam si përgatitet, edhe besoj që tani më të gjitha ata që veç e kanë përcjell programin janë përgati edhe po e bëjnë recetën. Anita, kishte me qenë mirë me fillu edhe njëherë me bë blurjen e këtyre produkteve që i vendosa ne, për arsye se nuk është arrit masa e plot. Pa problem. Okej. Më mbindet prapë, provoj edhe njëherë ta mbyllni mirë. Provojmë prapë. Shohim sa është arrit masa, lëngu i këtyre produkteve. Tash është fitu masë më e madhe. Ta bëjmë edhe njëherë blurin e produkteve, sepse nuk po arrim një blu. Aty të që jemi në emision live, janë gjëra që ndodhin, ndoshta masa pak më e tepruar e shalqirit edhe kapaciteti vogël i blinderit mundet me shkaktu që duhet ma tepër herë për... Aha, provoj. Tash ma është arrit blurja apo përzirja e produkteve, dhe besoj që tash kam mbush edhe gota. Tash është tamam. Tash është shumë mirë.
e mbyllëm këtë enën, e largojmë. Atëherë. Tash është tamam. Besoj që kam ju pëlqy shumë. E dëshmove edhe njerë që gazetarët nuk tërhiqen, deri në fund e provove dhe deri sa smute ishte tërësisht gati. Faleminderit edhe njëherë ty që ishe sot me ne dhe nisëm bashkë të mërkur, bashkë me shikuesit tanë, edhe të presim edhe herave tjera me receta të reja. Po, patjetër, shqime herave tjera. Faleminderit shumë. Të dashur shikues, ishte me ne Shqipe Pajaziti, gazetare, kolege jona, e tani është koha që ju të njoftoheni me temperaturat që do të mbizetërojmë për sot dhe nesër. Ju sjellim parashikimin e motit dhe kthehemi në studio për të njoftuar me titujt kryesor që për sot kanë përgjetur të përditshme tona. Është koha për të kuptuar se çfarë thonë të përditshmët tona në vend, cilat janë temat që po diskutohen më së shumti e çfarë zgjidhjesh dhe debatesh ofrohen rreth tyre. E gjitha këto do të mund t'i kuptojmë përmes titujve kryesor që për këtë të mërkur datë 5 korrik 2017 kanë përgjedhur të përditshmët tona. Tani më janë mësuar, i kemi 3 të përditshme, është koha ditore, zëri dhe epoka e re. Fillojmë me kohën ditore. Për sot mund të lexoni dialogu me Serbinë të rinis nga njohja e ndërsjellë. Nxit reagime qëndrimi i kryeministrit serbe për autonomi të veriut e për negociata rreth statusit të Kosovës. Kryeministrja e re serbe Ana Brnabić ka shprehur qëndrimin se normalizimi i marrëdhënieve me Kosovën varet krejtësisht nga ajo se çfarë do të ndodhë me serbët në pjesën veriore të vendit e për të cilët ka kërkuar autonomi. E në Kosovë është shprehur qëndrimi se dialogu me Serbinë duhet të nisë nga njohja e ndërsjellë.
Veç kësaj, është prerur gatishmëri edhe për autonomi për veriun, por është përmendur një kusht. Është lajmi i cili vjen i plot në faqen e tretë. Nga e marta, prishtinasi do të mund të blenë lule të freskëta për çdo ditë dhe për çdo stin të vitit. Kjo do të ndodhë në tregun e luleve që është hapur zyrtarisht të martën në sheshin Skënderbeu në qendër të Prishtinës, mu para objektit të qeverisë së Kosovës. AKR-ja mohon mundësinë të bashkohet panit edhe nëse i sigurojnë 61 vota, është lajmi që vjen i plot në faqen e tretë. E në faqen 2, sindikata akuzon institucionet për kushtet e rënda të punës në ndërtimtari. Për një javë, 5 të vdekur në aksidente trafiku, është lajmi tjetër që e gjeni në kohën ditore në faqen 5. Dhe në faqen 34, trepsha 89 turpërohet nga vikinguri gjysmë profesionist. Librat e historisë me gabime dhe pasaktësi të shumta, thot lajmi tjetër që vjen i plot në faqen 2 në kohën ditore. Kritikojnë librat e historisë në të cilën mësojnë nxënësit e Kosovës. Gjakova për herë të katërt kërkon qiragji për monumentin e Taphanës, është lajmi tjetër që në kohën ditore gjeni të plot në faqen 22. Ndërkaq në gazetën Zëri, presidenti po e shkel kushtetutën. Ekspertët, kushtetues dhe analistët politik vlerësojnë se presidenti Hashim Thaçi me të përfshirë në dialogun e Brukselit po bën shkelje të kushtetutës. Sipas tyre, bisedimet e tilla nuk janë në mandatin e të parit të shtetit, por këtë po e bën vetëm për të mbetur relevant në skenën politike të vendit. E lajmi që vjen i plot në faqen 5, në faqen 4, specialja prej sot gati për aktakuza. Antarësimi i Serbisë në BE varet nga Kosova është një lajm tjetër që mund ta gjeni në gazetën Zëri që vjen i plot në faqen 2. Në faqen 3 festojmë me Amerikën dhe lajmi tjetër në faqen 6, 369 milion euro më pak investimet të huaja nga viti 2010. Pa konsensus nacional, s'duhet të vazhdojnë bisedimet me Serbinë. Flet për epokën e re Jakub Krasniqi, e këtë lajm të plot e gjeni në faqen 4 dhe 5. Thaçi nuk besoj se do të ketë ngërsh për formimin e institucioneve, është një lajm tjetër që në epokën e re gjeni në faqen 5. Në faqen 3, analistët koalicioni PAN-LAA i mundshëm. Kosova përgjithmonë falëndëruese ndaj SBA-s është lajmi tjetër që e gjeni të plot në gazetën Epoka e re në faqen 6. Ndërkaq lajmet kryesore nga ekonomia, BÇK-ja të hyrat buxhetore shënuan rritje 3.1%, lajm që vjen në faqen e 8 dhe në faqen 9 mbi 100 milion euro mungesë në buxhetin e Kosovës. Të dashur shikues, këto janë vetëm disa nga titujt kryesorë që për sot mund të gjeni në të përditshmet tona, por edhe përmes gazeta tribuna.com ne mundohemi t'ju sjellim lajmin më të fundit dhe më aktual në momentin që ai bëhet publik. E tani është koha që të shkëputemi për një blok të shkurtër publicitar për të rikthyer në studio me storit tjera të radhës e për më tepër edhe me mysafirët tanë e pse çfarë do të diskutojmë, gjithsesi do të mund ta kuptoni gjatë pjesës së intervistës. Vazhdoni dhe qëndroni me ne. U rikthyem në studio të dashur shikues, e tani do të kalojmë tek biseda me të ftuarit tanë. Do të flasim për Prishtina High School dhe për një test që këta kanë realizuar së fundmi si rezultat i testit të PISA-s që ishte në nivel shtetëror. E tani është bërë një test tjetër për të parë ndoshta ato mangësitë dhe ngecjet dhe çka duhet bërë për të përmirësuar më tutje nivelin e arsimit në vendin tonë, për të kuptuar më tepër rreth rezultatet e testit dhe gjithçka tjetër dhe edhe punët që bën Prishtina High School. Ne do të flasim me të ftuarit. Ne të ftuar kemi zotin Gordon Pearson, drejtor dhe arsimtari matematikës, dhe Fitim Selimi, menaxheri i biznesit dhe menaxheri i burimeve njerëzore. Mirëmëngjesi dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Të nisim bisedën më njëherë sa i përket testit. Kush e ka përgatitur testin dhe cili realisht ka qenë qëllimi? Who prepared the exam and what was the purpose of the exam? Well, this is an exam prepared by the Northwest Education Association. It's called Measures of Academic Performance, which is MAP. Ky test është i përgatitur nga një organizat Northwest Association për edukim. Testi është Measures of Academic Assessments, që dhe më thonë motja e progresit akademik në nivel shkollor.
And it's designed to test both the proficiency and the growth that students show over the academic year. Është I dizajnuar në atë mënyrë që me mod rritjen edhe progresin e nxënësave gjatë vitit shkollor. And we take the test both in the fall and in the winter and in the spring. And the results, we compare them to academic norms for a database of student performance in the United States. Testi mbahet 3 herë në vit, mbahet në shtator, në janar edhe në fund vitit, që me bë krahasimin e progresit gjatë vitit, po gjithashtu krahasimi bëhet me databazën e arritshmërisë së studentëve në Amerikë. Në mesataren e secilit student në Amerikë, dhe me thonë e gjithë shteteve në Amerikë, bëhet krahasimi mes shkollës tonë edhe nxënësave në Amerikë. And it allows us to see whether our students are at grade level, and also it allows us to see whether they're making academic progress throughout the school year. Because we as an English language school want our students to be at grade level or above before they get into high school. Kjo në lejon që ne me këshyrë nëse nxënësat tonë të Prishtina High School janë në nivel të klasës ose përmbi nivel të klasës në nivelet e gjuhësisë edhe të matematikës. Sepse si synimi joni është që nxënësat tonë, kur të jenë në shkollën e mesme, të jenë në nivel ose përmbi nivel të mesatarës e shkollave në Amerikë, kur të jenë në shkollë të mesme për përgatitje në universitet. Po sa I përket rezultateve, fillimisht më kishte interesuar se a kanë qenë të përfshirë vetëm nxënësit e shkollës suaj dhe pastaj të kalojmë tek rezultatet, ndoshta cilat kanë qenë ato që janë treguar pas kontrollimit të testeve. As far as the results, is it a test that it's only Pristina High School students included in the test, and then we'll talk more about the results itself. Well, the results, it's a test that this is a testing system that is used at tens of thousands of schools, both in the United States and internationally. We give the test for our students at Pristina High School to each grade level, and then we can measure their results against the academic norms, which is basically the standards based on all of the group assessments taken worldwide. Ky është një test që merret nga përmi 10.000 nxënësa ndërkombëtarisht në Amerikë dhe ndërkombëtarisht diku në Evropë. Tek ne në shkollën Pristina High School ka qenë një fat që ne kemi pas mundësinë që me hyrë në këtë test, kemi pas mundësinë mbështetje nga institucione të Shteteve Amerikane në Kosovë, për atë arsye kemi mujtë me hyrë në këtë test, edhe tash në bazë studentat Pristina High School krahasohen me studentat ndërkombëtar. Po sa I përket numrit të nxënësve që janë nënshtruar testit, sa ka qenë prafërt numri I tyre, prapësisht? What is the number of students that enrolled the test? Well, this year our attendance is, our whole entire student body is 118 students from grades 1 through 12, and all of our students take the test. Këtë vit, numri I studentave në Pristina High School kanë qenë 118, dhe për atë arsye, në bazë të testit, të gjithë studentat në Pristina High School hynë në këtë test. Domethënë secili student individualisht testohet, shohën progresin individualisht, po edhe arritshmërinë gjenerale të shkollës. Po sa I përket këtyre llojet të testeve, do të kisha dashur një mendim edhe nga zoti Pearson, se a mendon që duhet që një praktikë e tillë të kaloj edhe tek shkollat e tjera, qoftë publike, qoftë private, të nivelit po flasim fillor dhe të mesëm. So as far as the results, do you personally think that this test should be practiced also in the public schools and as an example of education and standards of education? Well, I think it's important that students learn, and I think it's important that they make progress. The testing is just a mechanism for being able to measure whether you're, successfully educating your students. I think it's important to have a vehicle or a method to be able to assess whether both your students are proficient, making acceptable progress. So there does need to be, in any school system, there does need to be some kind of mechanism for that. Gjithsesi unë mendoj që çfarë është më e rëndësishme është që studentat të mësojnë. Dhe ne si profesor
të arrim atë qëllim që të shtytim ata që të mësojnë më shumë. Testet sikur kjo janë vetëm një mekanizëm se si ta vlerësojmë progresin e këtyre studentave dhe si ta vlerësojmë se profesorat tanë të jenë në gjendje të arrijnë këtë progres për nxënësat tonë që ne dëshirojmë. Dhe gjithsesi, unë mendoj që në shkollat, secila shkollë do të ketë një mekanizëm që ne të dimë arritshmërinë në këto teste, ose në përmbushjen e kurrikulës të planifikuar. Po, fitim do të kaloj pak të te dhe puna që ti bën. Kuptuam paka shumë për testin, biseduam edhe për mënyrat që Prishtina High School veç se implementon kuadrët saj. Po, e ke këtë pjesën e burimeve njerëzore që është kogja e rëndësishme. Ndoshta cilat janë ato programet kryesore, qoftë në pjesën e arsimore, po flasim të Prishtina High School, që ju fokusoheni si shkollë? Po, ne më shumë përdorim kurrikulën standardet e Amerikës, posaçërisht e kemi bazum librat edhe këto i kemi Kalifornisë edhe të Ohio's. Për arsye se kemi më shumë që na ndihmojnë me gjetë librat në këto dy shtete. Sistemi i Prishtina High School është sistem i bazuar në sistemin amerikan. I kemi 7 lëndë gjatë ditës, secila lëndë është 55 minuta. Orari ditor është nga 7:50 deri në 3:30 me pauzën e drekës në mes. Kena lejon që secila lëndë, shembull nëse kemi matematikën kemi pas gjithë në orën e parë në mëngjes, dhe me thonë nxënësi ka me pas konsistencë. Gjatë gjithë vitit ka me pas matematikën në orën e parë në mëngjes, që i vjen e mon konsistencën, profesori e din progresin e secilit nxënës, që në bazë testeve që konfirmojnë, ka një sukses i arritshëm për studentat tonë. Edhe ka qenë një sistem që është i konfirmum në Amerikë, po gjithashtu edhe në Prishtina High School, në bazë të këtyne vlerësimeve dhe testeve ndërkombëtare, po vrehet që kemi një sukses. Gjithashtu, ja vlen të përmendim që testin e maturës që e kemi në fund të vitit, gjithë nxënësat shqiptare e kemi kalueshmërinë 100% gjatë tyre 10 viteve. Kështu që për këtë arsye, dojmë me bë dhe vlerësimin ndërkombëtar me arrit qëtë standard që ne dëshirojmë si shkollë. Po sa po është e vështirë që këto praktika ndërkombëtare, po flasim për praktikat e Shtetit të Amerikës, me që veç e përmendet, sa po është e vështirë që këto të implementohen edhe të sjellen në Kosovë këto praktika më të mira, edhe sa po e ndoshta të pranueshme edhe nga nxënësit kosovar? Faktikisht, e ka pak vështirësinë e vetë. E ka vështirësinë e vetë që me arrit me gjithë profesor të kualifikuar që dëshirojnë me ndru venin. Për arsye se profesor që kemi në Prishtina High School janë të kualifikuar dhe kishin mujt me bo shembull rroga shumë më të mira në Amerikë ose me pas një karrierë më të madhe në Amerikë. Këta e bëjnë sakrificën e vetë që më ardhme në ndihmu edhe neve në Kosovë për arsye se besojnë se ne jemi duke arrit qëllimin që me qenë një shembull i edukimit në Kosovë. Ajo është synimi jonë, është edhe vizioni jonë që me qitë një shembull. Jo vetëm për studentat tonë në Prishtina High School, që e kemi çdo ditë me pas një përmirësim të arritshëm, të kënaqshëm, por gjithashtu me qitë me pas edhe një shembull që ose shkolla tjera, private ose publike, të na shohin si një shembull dhe të arrijnë këtë. Nxënësat në përgjithësi janë të kënaqur, përveç jemi pak më rigoroz në atë kuptimin e notave dhe këto. E kemi merit-based system ose sistemin meritar. Dhe nuk tolerojmë që të marrim nota veç se ke qenë klasë. Po, stafi akademik janë gjithë ndërkombëtar, apo kemi edhe staf vendor? Stafin akademik e kemi 85% janë staf amerikan. Kemi edhe një profesor nga Skocia, në përgjithësi janë Amerikanë. Stafi administrativ, si që jamone, jemi shqiptar, po kemi edhe edukim në Amerikë, masterin dhe tutja.
Po, zoti Pearson, do doja të dija se si janë bashkëpunimet e Prishtina High School me institucionet e arsimit në nivel shtetëror, po flasim Ministrinë e Arsimit, dhe gjithashtu edhe institucionet tjera arsimore të linjës, shkolla tjera, qoftë private apo publike. How is the cooperation of Pristina High School with the educational institutions and also other private education institutions in Kosovo, private or public schools in Kosovo? Well, I mean, we attempt to stay in communication with other private schools in Kosovo. We are there, Pristina High School is there. The only purpose we exist is to provide the best educational alternative that we can for the citizens of Kosovo. And we recognize there are other schools, private schools in the country trying to do the same thing. And we talk with them and communicate, but we're an independent institution. Ne si shkollë provojmë që të kemi një marrëdhënie të mirë me institucionet akademike, gjithashtu edhe me shkollat e tjera private ose publike. Normal, ne jemi një institucion privat edhe si OJQ, organizatë jo qeveritare, me qëllim të vetëm që me arrit kualitetin e edukimit që dëshirojmë. Dhe normal, mundohemi që të kemi një bashkëpunim me shkolla tjera, të marrin shembull edhe nga ta, disa që e kanë të mira, po gjithashtu edhe të kemi bashkëpunim të mundshëm në çfarëdo aspekti akademik. Po, Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë në Kosovë, sa kanë qenë bashkëpunues edhe për krahas të Pristina High School si një institucion me nivel ndërkombëtar dhe me norma ndërkombëtare? What about the MEST, Ministry of Education, Science and Technology? How cooperative and supporting they've been for Pristina High School and the American education? We have a good relationship with the Ministry of Education. We have a permanent license from the Ministry of Education. We, a year ago, last spring, had a number of meetings with them talking about our curriculum and about what we were doing. And we cooperate, we go to meetings when they call, and our relationship is good with them. Ne kemi një marrëdhënie të mirë me Ministrinë e Edukimit. Kemi një licencë permanente për klasat 1 deri në 12. Gjithashtu, vitin e kaluar, gjatë kësaj kohe kemi pas një numër takimesh me udhëheqës të ministrisë për një bashkëpunim në kurrikul se si Pristina High School dhe sistemi akademik amerikan është duke funksionuar në Kosovë. Në përgjithësi, ata kanë qenë edhe mbështetës të sistemit edhe kemi vazhdu, kemi një lidhje të mirë me ministrinë. Po me që veç e përmendët kurikulat, a përgatiten ato në mënyrë të pavarur për nxënësit e shkollës tuaj, apo bëhet edhe një ulumtim edhe i sistemit arsimor dhe edukativ në Kosovë në mënyrë që pak a shumë të përshtatet edhe kurikula dhe me sistemin në vend? What about the curriculum? Is it prepared privately for Pristina High School students, or is there a study between the public, so for example the Kosovo curriculum and Pristina High School, so that you have a match between the two? We have discussed our curriculum with the Ministry of Education. They're aware of what we proceed with. Our curriculum is based on the core curriculum, which is the curriculum used by public high schools and middle schools in the United States. But we recognize we are in Kosovo, and we try to accommodate our curriculum because, we're an English language institution. Part of what we teach our students is to become fluent in English. But for example, this year, we have expanded and hired additional Albanian teachers because we feel it's important, and changed actually what the school day is going to be this coming year so that we can get more reading and writing instruction in Albanian for our Kosovar nationals. Because I'm talking too long, but I feel it's important, even though part of what students want when they come to our school is to learn in English. I also think that if we're educating the leaders of Kosovo, they also have to be fluent reading and writing in Albanian when they graduate. Si që tregom, ne kemi pas një bashkëpunim me ministrinë dhe një krahasim të kurrikulës sonë me kurrikulën private dhe publike të Kosovës. Ne, si që tregom, ne punojmë me kurrikul standarde të shkollave publike në Amerikë,
por gjithsesi ne nuk duam të anashkalojmë sistemin e Kosovës. Në atë kuptim që ne mundohemi të bëjmë krahasime të sistemit ton, të kurrikules son dhe të adaptojmë atë për Kosovë. Shembulli më konkret është se ne, duke filluar këtë vit, kemi të obliguar gjuhën shqipe pe klasës 1 deri në 12, çdo vit nga një lëndë, për arsye se kur nxënësat tonë përfundojnë shkollën, ata kanë qenë shumë eficient dhe shumë të mirë në gjuhën angleze, por gjuha shqipe ka qenë pak sa më e ngaftë. Ne dëshirojmë që kur nxënësat tonë të diplomojnë nga shkolla jonë, të jenë të aftë në të dyja gjuhat, përveç lëndëve që i kanë akademike. Kështu që të jenë të përgatitur për një treg kosovar. Po fitem diçka për fund, do shta të flasim, jemi në minutat e fundit bisedës edhe për bashkëpunimet ndërkombëtare. Po flas sidomos për pjesën e diplomave, kur nxënësit diplomojnë nga Prishtina High School, mund të themi që ka një diplom që njihet ndërkombëtarisht sidomos në Shtetet Bashkuara të Amerikës. So what about the international accreditation and diploma recognition internationally? Is it a diploma that can be used internationally with no issues, basically? Yes. I mean, we've had many of our students, over 50% of our graduate students over the year have gone to study at universities outside of Kosovo, and our diploma is recognized. We're accredited by an international organization, Advanced Ed, which part of what they do as an institution is to work with and certify international schools so that they, to say that they are meeting, current international academic standards. Po gjithsesi, diplomat tona janë të pranuara ndërkombëtarisht. Kemi për mbi 50% të studentëve tonë kur të diplomojnë, shkojnë në universitete ndërkombëtare. Dhe jo vetëm të shkojnë, por gjithsesi kanë edhe bursa të mira në universitete ndërkombëtare. Kemi akreditim nga Advanced Ed, që është një institucion ndërkombëtar për akreditimin e shkollave, si që është Prishtina High School. Kjo verifikon që ne jemi duke vazhduar në një sistem të mirë akademik dhe ata konfirmojnë se ne jemi një shkollë që vazhdon me standardet amerikane që ne dëshirojmë. Zoti Pearson, dhe fitim, faleminderit shumë që ishit mysafir në programin ton, edhe ndatme në gjitha këto informacione për testin edhe Prishtina High School. Shumë suksese me punën në tutje, edhe ju presim edhe herave tjera atje në mysafir. Faleminderit edhe juve për piritjen, është një kënaqësi. Thank you very much, Mr. Pearson, for being with us today. We wait you for other times as well to be part of our program. Thank you for having me. Të dashur shikues, ishim me mysafirët tanë Gordon Pearson, drejtor dhe arsimtari matematikës në Prishtina High School, dhe Fitim Selimi, menaxher i biznesit dhe menaxher i burimeve njerëzore. E tani kalojmë tek një storje tjetër. Dje në Prishtinë është hapur pika e re e dyqanit Tesha Vesha, iniciativë kjo e cila ka për qëllim të ndihmojë njerëzit në nevojë. Nga storja në vazhdim, do të mësoni se ku ndodhet dyqani dhe si mund të ndihmoni edhe ju njerëzit duke u dhuruar atyre rroba dhe gjësende të tjera. Ndjekim bashkë materialin. Fondacioni Humanitar Aksioni për Nëna dhe Fëmijë ka bërë hapje në dyqanit të dytë të bamirësisë Tesha Vesha. Hapja e këtij dyqani është bërë e mundur me mbështetjen financiare të Raiffeisen Bank, që ka mundësuar zgjerimin e veprimtarisë, hapjen e vendeve të reja të punës, si dhe financimin e programeve shëndetësore të Fondacionit Aksioni për Nëna dhe Fëmijë. Qëllimi i hapjes së dyqanit sipas drejtuesve të Fondacionit Aksioni për Nëna dhe Fëmijë është ngritja e fondeve të mjaftueshme për të financuar programet shëndetësore të këtij fondacioni. Janine Mehmeti, koordinatore e projektit, tha se hapja dyqanit të dytë të bamirësisë Tesha Vesha është bërë fal mbështetjes financiare të Raiffeisen Bank. Në tash një vit ne kemi hapur dyqanin e parë Tesha Vesha, që është një ndërmarrje shoqërore në kuadër të Fondacionit Aksioni për Nëna dhe Fëmijë. Qëllimi i hapjes së dyqanit Tesha Vesha dhe veprimtarisë është që të ngrisë fonde të mjaftueshme për të financuar programet shëndetësore të fondacionit, siç janë furnizimi me medikamente dhe pajisje mjekësore në klinikën e ginekologjisë dhe neonatologjisë në ÇKUK, zhvillimin dhe hapjen e qendrave të reja informuese për informimin e gruas, domethënë klasat për nëna, si dhe zhvillimin e transportit neonatal në vend.
Përveç ngritjes së fondeve për financim të programeve shëndetësore, sipas Mehmetit, përmes këtij dyqani po bëjmë edhe punësimin e grave të marginalizuara dhe se po ofrojnë rroba me çmime të volitshme. Duke arritur këtë mision, ne gjithashtu po prekim edhe fushat të tjera, domethënë po punësojmë gratë të marginalizuara në pikat tona të dyqanit Tesha Vesha, si dhe po ofrojmë rroba me çmime shumë të lira dhe të volitshme për familje me standard më të ulët të jetesës. Andaj jemi shumë të lumtur që kjo hapje po bëhet e mundur. Ndërsa planifikojnë që nga viti i ardhshëm të hapin pika të tjera të dyqaneve të bamirësisë Tesha Vesha edhe në qytetet e tjera të Kosovës. Aksioni për nëna dhe fëmijë është fondacion humanitar që i përkushtohet shpëtimit të jetës të fëmijëve dhe nënave në Kosovë. Ky fondacion zhvillon programe shëndetësore në klinikat ginekologjike obstetrike që përkujdesen për nënat, njësitë e kujdesit intensiv që përkujdesen për foshnjat e lindura para kohe dhe klinikat pediatrike që përkujdesen për fëmijë të sëmur nga leukemia, sëmundje të zemrës, astma dhe sëmundjet e tjera në Kosovë. Të dashur shikues, patët mundësi të informoheni edhe për pikën e re të dyqanit Tesha Vesha. Keni pasur mundësi që për të njëjtin dyqan dhe aktivitetet e kësaj organizate ti kuptoni edhe përmes mysafirëve ta në studio që i kemi pasur disa herë këtu në Mëngjesi në Tribunë. E tani keni edhe një adresë ku mund të kontribuoni në mënyrë shumë të thjeshtë, me gjëra që veç i keni në shtëpi e nuk i përdorni. Tani ka një adresë ku mund t'i dërgoni edhe do të përdorim për të mirë për të gjitha ata persona dhe ato familje në nevojë. Unë ju rikujtoj që gjitha emisionet e plota, në mënyrë që të ndjekni gjitha storit edhe intervizat me mysafirët tanë, mund t'i gjeni të plota në kanalin ton zyrtar në YouTube, duke kërkuar Mëngjesi në Tribunë, e me po të njëjtin emër, ekziston edhe faqja jonë në Facebook, ku aty gjeni gjitha materialet e përgatitura, për më tepër faqja është e hapur edhe për sugjerimet, komentet tuaja, çfarëdo që dëshironi të shihni të prezantohet në programin ton, ndjeni të lirë të na shkruani. Programi Mëngjesit është këtu për ju dhe si gjithmonë u përgjigjemi shumë shpejt kërkesave tuaja. E tani është koha që sërish të përcjellim informacion mbi temperaturat që do të mbizotërojmë për sot dhe nesër. Sjellim parashikimin e motit dhe kthehemi në studio me lajmet më të fundit nga vendi dhe bota. Vazhdoni dhe qëndroni me Mëngjesin në Tribunë.
E tani është koha që të vazhdojmë me rrjedhën e programit dhe të kalojmë tek rubrika. Është ditë e mërkurë dhe koha për rubrikën Jeto shëndetshëm. Vjosa Selmani sjell diçka interesante dhe shumë lehtë e praktikueshme në shtëpi. Bëhet fjalë për flokët dhe lëkurën, e nuk po zbulojmë shumë, ndjekim bashkë materialin dhe i kuptojmë të gjitha detajet. Përshëndetje miq. Sot në rubrikën Jeto shëndetshëm në fokus kemi bimën aloe vera. Ju ftoj të ndjekim disa nga faktet për të dhe pastaj kthehemi bashkë. Konsiderohet magjike. Është një nga bimët më të fuqishme. Është përdorur qysh në kohët e lashta, përveç në ushqim dhe në pije, edhe për përfitime shëndetësore dhe kozmetike. Po flasim për aloe verën, që është dëshmuar si një alternative suksesshme mjekësore në shumë fusha. Me fokus kryesor në shëndetin e lëkurës, aloe vera njihet si një hidratues i shkëlqyer për lëkurën. Përveç kësaj, ndihmon në shërimin e saj nga djegjet e ndryshme, duke e qetësuar lëkurën, parandaluar irritimin dhe ripërtrir qelizat e dëmtuara. Aloe është shumë e shëndetshme edhe për flok, ndihmon në forcimin e tyre, zbutjen e skalpit duke eliminuar lëkurën e thatë dhe zboktin, parandalon rënjen, përshpejton rritjen dhe u jep atyre një shkëlqim rrezatues. Siç e pat, aloe vera është një bimë e magjishme, e cila ka veti të shumta shëruese në fusha të ndryshme. Ne sot kemi vendosur të bëjmë një maskë për lëkurë të thatë dhe flok të thatë, të cilën mund ta bëni edhe ju në kushte shtëpie. Është një problem me të cilin shumë shpesh përballemi, përderisa nuk është një problem shëndetësor, ne mund ta bëjmë me produkte natyrale, siç është aloe vera në kombinim me disa produkte të tjera. Ju ftoj ta ndisni. Për ta përgatitur këtë maskë, na duhet sigurisht përbërësi kryesor që është aloe vera, është produkt natyral, pastaj vaj i kokosit dhe mjalta. Ne sot kemi zgjedhur këta 3 përbërës, të cilët ndihmojnë shumë në eliminimin e zboktit dhe hidratojnë lëkurën, gjithashtu edhe flokët, nëse dikush ka probleme me flokët të thatë. Procedura e parë është e marrim një pjesë të gjethës së aloe verës dhe siç mund ta shihni, në pjesën e brendshme është edhe lëngu në formë të gjelit. E largojmë pjesën e lëkurës. Aloe vera rritet zakonisht në vendet me klimë tropikale dhe subtropikale. Ekzistojnë lloje të ndryshme të aloe verës. Mund t'i mbajmë edhe në shtëpitë tona për raste të ndryshme, siç janë prerjet e lëkurës apo plagët e ndryshme, shenjat. Përndryshe, aloe vera është shumë e shijshme edhe nëse përdoret nëpër ushqime apo pije të ndryshme freskuese. Përveç të tjerash, përmban shumë vitamina dhe minerale të ndryshme. Për këtë arsye preferohet edhe nëpër ushqime.
Pasi kemi larguar pjesët e panevojshme, pra pjesën e jashtme të aloe verës, e presim gjelin në copa të vogla. Këto së bashku i vendosim në një enë të pastër. Ne kemi marrë një sasi kaq parafërsisht 2 ose 3 lugë, kush dëshiron mund të vendosë edhe më shumë mirë, po ne vetëm sa për demonstrim do e bëjmë një sasi më të vogël. Kësaj sasie i hidhen edhe 3 lugë vaj kokosi, i cili tashmë vetë se ka shkrirë. Edhe vaj kokosit njihet si një hidratues shumë i mirë për lëkurën. I përzim këta 2 përbërës. Kësaj sasie në fund i shtohen edhe 2 lugë mjallë. Dhe pastaj përzihet edhe me përbërësin e tretë. Nëse doni që maska të ketë më shumë efekt, duhet ta lëmë të qëndroj kështu të paktën për 1 orë. Në këtë mënyrë do t'i lëshoj vitaminat dhe mineralet që përmban. Më thënë, lihet të pushoj për 1 orë parafërsisht. Pasi e kemi lënë të pushoj rreth 1 orë, maska tani më është gati. Aplikojeni duke filluar nga skalpi i kokës, duke i bërë masazh dhe për të kaluar pastaj në flok. Kjo maskë do hidratoj rrënjësisht skalpin dhe flokët tuaj. Shpresoj që keni mësuar diçka të re tashmë e unë ju le ta kem javën e ardhshme. Mirupafshim. Dashur shikues, u rikthyem në studio, tani është koha sërish për reklama. Falenderojmë sponsorin tonë Meridian Express dhe ju ftojmë të qëndroni me ne. Kthehemi shumë shpejt me pjesën e mbetur të mëngjesit në Tribunë. Të nderuar shikues, tani do të mësoni për një aktivitet humanitar të policisë së Kosovës. Kësaj radhe nuk i shohim në trafik, por të shtrirë e duke dhuruar gjak për gjithë ata që kanë nevojë. Ndjekim bashkë materialin e përgatitur. Janë çdo herë në shërbim të qytetarëve të Kosovës. Kësaj radhe ata po realizojnë një aktivitet humanitar në kampin Vrella në Slatin. Dje pjesëtarët e policisë së Kosovës dhuruan gjak. E ky tashmë është organizim tradicional i policisë së Kosovës. Komandanti i njësisë speciale të policisë Amir Gërguri tha se dhurimi i gjakut është diçka e shenjtë. Në policinë e Kosovës për çdo vit organizohen kampanja për dhurimin e gjakut, edhe këtu në bazën e njësive speciale në Slatin vazhdimisht japim gjak. Dhurimi i gjakut është diçka e shejtë, edhe sigurisht që pjesëtarët e policisë Kosovës, në rastin konkret pjesëtarët e njësive speciale, japin diçka nga vetja për ata që kanë nevojë. I kisha thirrë gjithë ata që kanë shëndetin e mirë me dhon gjak, edhe për ata që kanë aksidente, që kanë nevojë për gjak, t'jem aty edhe t'japin gjak, t'japin diçka nga vetja me qëllim gjithmonë fisnik, me qëllim të mirë. Kampanja në policinë e Kosovës është në zhvillim e sipër, sot do t'jenë bazën e njësive speciale. Këtu numri është enorm. Nuk po du me tepru mirë, po shumica dërmuesve, pjesëtarëve të njësive speciale japin gjakun në baza vjetore. Domethënë numri është shumë i madh. Edhe ky numër është në rritje në policinë e Kosovës. Kjo është merit edhe ekipeve të transfuzionit gjakut që vazhdimisht vinë edhe punojnë sensibilizimin e pjesëtarëve të njësive speciale dhe qëllimin pse duhet me dhënë gjak.
Sipas tij, qëllimi i këtij organizimi është që qytetarët të dinë se policia e Kosovës është çdo herë pranë që të ndihmojë ata, duke treguar se janë në shërbim të popullit. E drejtoresha e shërbimeve shëndetësore në polici të Kosovës, Lindita Kajtazi, tha se kjo iniciativë ndikon pozitivisht edhe tek qytetarët, që dhe ata të dhurojnë gjake të shpëtojnë jetë. Është një sensibilizim mjaft i mirë dhe mjaft i duhur për gjithë qytetarët e Kosovës, duke i forcuar ata moralisht, duke dhënë një mesazh që përveç që ju mbrojmë natë e ditë, 24 orë, jemi në shërbim të juaj, mi po sot na japim edhe gjak edhe shpalosim anën tonë humanitare, që nëse ka nevojë, domethënë e japim edhe jetën për juve. Mirë po, në mënyrë indirekte ndikon që edhe ata, domethënë, të dhurojnë gjak, të mendojmë, domethënë, për jetën e njëri tjetrit. Vlen të theksojmë se ky aktivitet, domethënë, dhurimi vullnetar i gjakut, i organizuar nga Drejtoria e Shërbimeve Shëndetësore, në bashkëpunim me Qendrën e Kosovës për transfuzionin e gjakut, ky është aktivitet humanitar që organizohet çdo vit, edhe çdo vit, domethënë, fillojmë e kemi startin me drejtorinë përgjithshme të policisë, me njësi speciale, ku çdo herë, edhe sot që për shembull po e vrejnë edhe vetë, jemi shumë të kënaqur se këta çdo herë kanë një sensibilizim, domethënë, mjaft të duhur dhe mjaft të fortë, dhe kemi çdo herë jemi të kënaqur me numrin e dhuruesve, se çdo ditë domethënë e dëshmuan edhe si vjet, po dhe dëshmojnë çdo ditë me punën e tyre shumë elite, por në njëjtën kohë edhe sot e tregon edhe anën humanitare në dhurimin e gjakut. Ne jemi sot për të dhuruar gjak, aq më tepër kemi edhe sezonën e verës ku pritet domethënë edhe çdo herë janë rritje e numrit të lënduarve, andaj domethënë që ja ku jemi edhe policia e Kosovës dhuron gjak. Hysen Sadriu nga Qendra për Transfuzion të Gjakut tha se në të gjitha institucionet në botë ku bëhet transfuzioni i gjakut, ka mungesa sezonale të sasisë së gjakut, si dhe mungesa të përkohshme. Sipas tij, kjo ndodh me qytetarët në këto kohë shkojnë në pushime verore, andaj ka mungesë të sasisë së nevojshme të gjakut. Në gjitha institucionet e botës ku ka transfuzioni të gjakut, ki mungesa sezonale dhe mungesa të përkohshme. Këto vinë për arsye se njerëzit shumica shkojnë pushime verore, ndërsa numri pacientave është i njëjtë, bini në disa raste edhe më i madh se sa gjatë viteve tjera. Kështu që na gjithmonë kemi lënë organizimet e dhurimit vullnetar të gjakut në njësi speciale edhe në FSK edhe në për institucione tjera. Dhurimi i gjakut do të vazhdojë edhe në ditët në vazhdim, ku organizime të tilla do të bëhen edhe nëpër stacionet e policisë së Kosovës në gjithë Kosovën. E për sot në kuriozitet, do të mund të kuptoni gjitha ato që nuk i keni ditur për ndërtesat më të larta në botë. Ku gjenden ato, kush i ndërtoi dhe gjithçka tjetër rreth tyre. Ndjekim kuriozitetin dhe kthehemi me intervistën e dytë për sot. Të paktën mbi 200 metra janë dyfishuar gjatë 10 viteve të fundit ndërtesat që njihen si më të gjata dhe numri i megatall, kullave më të larta, të paktën mbi 600 metra, pritet të ndërtohen nga 2 deri në 10 në vitin 2020, me pak fjalë. Ndërtimi në botë nuk po njeh më kufej. Sa më shumë vite kalojnë, aq më shumë përparon arkitektura e ndërtesave duke arritur lartësi të reja. Vetëm në 2015 janë ndërtuar 10 kulla të reja, me një lartësi minimumi 338 metra. Selia e Andok në Abu Dhabi, Emiratet të Bashkuara Arabe, 322 metra me 76 kate. Renditja globale pas përfundimit është e 62-ta më e lartë. Fakt interesant është se selia e re për kompaninë Abu Dhabi National Oil është duke ndërtuar disi në mënyrë ironike me LED Gold, sipas certifikimit për ndërtimin e gjelbër. Forumi 66, kulla 2 në Shenyang, Kin, 351 metra me 68 kate. Renditja globale pas përfundimit
është e 56-ta më e lartë. Fakti interesant, kur të përfundoj plotësisht, kompleksi multifunksional do të përfshijë një qendër tregtare, hotel, hapësirë për zyra, njësi banimi dhe një metro. Kulla 2 do të jetë ndërtesa më e lartë në Shenyang të Kinës. Kulla Oko në Moskë, Rusi, me 352 metra, me 85 kate, renditja globale pas përfundimit është e 55-ta më e lartë. Fakt interesant është që kulla është pjesë e qendrës së Moskës të biznesit ndërkombëtar, një lagje e përzierë e vendosur brenda metropolit rus. Ajo është projektuar nga skidmore Owings dhe Merrill, e njëjta firmë arkitektur që ka hartuar One World Trade Center në New York City dhe Khalifa Burj në Dubai. Kulla Vostok në Moskë, Rusi, 373 metra me 95 kate. Renditja globale pas përfundimit është 43-ta më e lartë. Fakti interesant është se ashtu sikurse Oko, Kulla Vostok është gjithashtu pjesë e rrjetit të biznesit të Moskës. Pasi ndërtesa të përfundojë së ndërtuari, ajo do të jetë më e larta në Evropë. Eton Place, Dalian Tower, në Dalian, Kin, është me 1383 metra, me 80 kate. Renditja globale pas përfundimit është 37-ta më e lartë. Fakt interesant është se kulla 1 është një nga 5 rokaqijet. Është në zhvillimin e sipërt në kompleksin e kolegjit Etoni në Dalian, e cila gjithashtu përfshin një ndërtesë 62 kaçe dhe 4 kulla 42 kaçe. Kulla autoritetit të trekut kapital në Riyadh, Arabi Saudite, 385 metra me 79 kate. Renditja globale pas përfundimit është 34-ta më e lartë. Fakti interesant është se shtresa jashtme e kullës do të jetë me panel, duke i dhënë një hije ndërtesë nga dielli shkëtetirës. Parku Avenue në New York City, me 426 metra me 85 kate. Renditja globale pas përfundimit është 22-ta më e lartë. Fakt interesant është, sikurse është thënë edhe më parë, 432 Park Avenue është ndërtesa më e lartë në hemisferën perëndimore. Njësia më e shtrenjtë e ndërtesës është një nga shtëpitë më të mëdha, me 6 dhoma gjumi, me një çmim rreth $82.500.000. Çmimi këtu shkon për $9.994 për metër katror. Marina 101 në Dubai është 426 metra me 101 kate. Renditja globale pas përfundimit është 2-ta më e lartë. Fakt interesant është se ndërtimi mbi Marina 101, kulla e dytë më e lartë në Dubai, fillimisht nisi në vitin 2006, por u bllokua për shkak të krizës globale financiare. Projekti më në fund do të përfundojë këtë vit. Qendra Wuhan në Wuhan të Kinës, 438 metra me 88 kate. Renditja globale pas përfundimit është 19-ta më e lartë. Fakt interesant është se forma aerodinamike e kullës është projektuar për të reduktuar rezistencën e erës dhe veprimin e shtresave të ajrit që mblidhen rreth kullave super të gjata. Kulla Shanghai në Shanghai të Kinës, 632 metra më e lartë, me 128 kate. Renditja globale pas përfundimit është 3-ta më e lartë. Fakt interesant është se tashmë është ndërtesa më e lartë në gjithë Azinë, kryeson si një shënjesër e preferuar e të ashtu e quajturve rooftopers.
Aktivitetet e ndryshme, festivalet me muzikë e gjithçka tjetër nuk po mungojnë gjatë sezonit së verës. Disa veç e kanë përfunduar, disa ka filluar e disa pritet që të fillojnë në ditët në vjem. Është një tjetër që do të bëhet gjatë muajit korrik. Tani më e njohim me qenë se organizohet për disa vite me radhë, po flasim për festivalin Into the Park e në studio kemi të ftuar njërin nga organizatorët e kësaj ngjarje, është Granit Gashi me ne sot. Granit, mëngjesi dhe mirë se erdhe në programin tonë. Mëngjesi dhe ju, faleminderit. Për cilin edicion të Into the Park po flasim për këtë vit? Edicionin e 6. Po, ku jeni me përgatitjet? Ka mbetur ndoshta më afër 10 ditë deri tek fillimi i këtij edicioni. Kam mbetë edhe 9, të shku me gjysën e kësaj dite, 8 e gjysa dhe qka që shtë. Përgatitjet një shku paka shumë mirë. Si vjetë kemi vendos me u hap me 2 skena, për më deri si vjetë kemi qenë vetëm në skenë. Kështu që si vjetë për shpërndami pak, këta e kemi bunë saje jo ndërsa shumë të madhe dhe të kërkesës, sa edhe të bashkëpunimi që kemi me klubet edhe organizatat cilat janë të zhvillu turizmin e qëndrueshëm në Malor në Pej, që vjen brenda Parkut Nacional tash, po llogaritet pak a shumë ala si regioni Pejës. Jemi të bashkëpunuar me Marimangat e Pejës që kanë hapë zipline edhe via Feratanish në edhe dyshin, via Feratani edhe mat. Me Adventure Park prej Parkut Aventurave me këthim Shqip, një atraksion i ri cili o hapë në afërsi qytetit. Edhe me Kosova Outdoor. Kosova Outdoor paka shumë që kanë bëj, kanë restauru shpela dhe i kanë më të hapë qasshme fakt për vizitor. Bashkë me këta 3 operator kemi ndërtu oferta për cilat po besoj që audienca ose publiku kosovar ka më mujtë me përballu, shkaku që normal, oferta që ashtu ndërtojnë kompromis, të me thonë, me kompromisin tonë dhe me kompromisin e të me në fakt për me buni që me ma prekshëm për audiencën. Skena 2 që shtregova, ka më kono për atrakcioni zipline, është një platu dhe vogël, e cilja nuk ka kapacitet matë për me prit shumë njerëz, si dhe qoftë po besojmë që ka një kapacitet deri në 400 njerëz me instalacionet që kanë me u fut aty. Edhe normal e kemi skene kryesore, e cila gjinë në parkun kryesor qytetit, afër liçenit që është mes parkut Karagaq. Në atë vende kemi mbajt edhe pibjen edhe 4 edicione tjera, edhe 2 edicione tjera kemi konë në lokalitete tjera. Po, pse pikërisht qyteti Pejës? Është kjo për shkak që organizatorët janë nga Peja, apo cila ka qenë Po, ajo është arsyeja, jemi krejt prej. Po, ka në fakt edhe persona tjerë që jetojnë në Prishtinë, po ndoshta që kanë një origjinë prej Pejës, po edhe kemi vendosur Pejë shkaku që Peja edhe nuk gëzon fakt një jetë shumë të larmishme kulturore. Përveç festivalit tani bar edhe një festivali tjetër, rishtasi që hap që është Guitar Fest, festivalit tjera nuk ka. Nuk o ke që duhet me pas gjithsesi festivale, po prap në anën tjetër kemi mendu me ofru vetëm një skenë alternative ku ndoshta performus ose krijues të alternativë të muzikës kosovare munden me ardhe dhe me performu, përveç skenave tjera që ofrojnë qytet që latë jonë pak ndoshta më shumë komerciale edhe që ofrojnë turbofolkin edhe folklorin i cili kërkohet shumë. Po kur kthehemi para 6 viteve, kur dhe ka fillu organizimi i këtij festivali, kush e ka inicu edhe cila ka qenë ndoshta ai qëllimi ose ideja në parim për me organizu diçka tillë? Fillimisht të hap në fakt prej do shokëve të mi, që janë shumica muzikanta dhe gjithmonë kam bërë pjesë nëpër bende ose janë zhvillu ka ona ere elektronike sajna, sidomos ka zhanrit techno. Që është kone edhe paka shumë si një farë vijim i viteve 90-ta, kur techno zhvillu bagi si shumë, mandena ato reliktet ja ka njësë paka shumë me zhvillu diçka në Pej për me rikësin ndoshta një farë skene sa do të vogël që ka ekzistu gjatë viteve 90-ta. Ka oha prej Gengoranit edhe atë nani mamit, ditë përritën me që shtregova jo në pjesës asaj skene, edhe për një grupi tjetër i cili paka shumë ka mendu që njëjtë në skenë me bajt në përdo vende cilat nuk jonë fort zakonshme bilederin para 6 vjetë në Kosovë, me një vend natyrë, po ne tash kemi po besoj bagi si shumë, është dokufesti ka mramjet e veta bagi të fut me natyrë, Ngom festi ka pas, pralla, sidomos pralla ka qenë shumë
me lokalitet mirë, edhe në të parku paka shumë e gëzën njëjtën natyrë të eventit. Po, a ka të bëjt titulli me lokacionin? Ka të bëjt titulli me lokacionin, edhe ka shumë problem. Shumë shpesh kaku që ka pas plot ide për me bajt nështë edhe vende tjera në qytet, për s'kemi mund shkaku që ishtë dokë shumë, nështë jo serioze, mi andru lokacionin edhe me qiti ku tjetër përveç parkut. Ndaj, teknikisht i kemi parkun, cilin jemi të mojt edhe parkun nacional, për në cilë 2 javë nështë ta më shfrytzu, nuk është je halhat nështë ta mërë në kornizave tuja, po diku tjetër me qitë nuk. A kemi ndu shumë shpesh për nuk i kemi marrë ata. Po, deri tash është mbajt vetëm në pej, për gjatyre 6 viteve. Keni pasur ndonjë plan, ndonjë ide, ndoshta që ta tash vendosni edhe në për qytetet tjera të Kosovës? Po, si vjet, kemi zhvillu do projektet, cilat paka shumë jemi të mendu me i plasun Prishtinë. E para nuk është që peja nuk mundë ndështë ta me përbalu ato, për në anën tjetër performu saktum për momentin, fakt jemi të mendu që jonë shumë a mirë me qenë Prishtinë, edhe mu shfaq këtu se sa në qendrën tjetër të vogël të pes, që është e mirë, për në anën tjetër nuk mundesh paka shumë me popullate vogël, nuk ka edhe shumë njerëz cilët, komunitetet vogëla cilët jonë qaqë shumë numër të madhë edhe të shkepur në për vende ndryshme përveç Prishtinës. Kemi organizimet të ndryshme, përmendëm në këtë programit, është bërë një trend jashtëzakonisht në rritje i organizimit të festivaleve të ndryshme, ngjarjeve kulturore, e sidomos këtyre të këtij lloji që përfshihen muzikë, arktim me gjitha në një vend. Çka e dallon Into the Park nga organizimet tjera? Çka është më e veçantë e këtij organizimi? Into the Park paka shumë bëhet krejtësisht mënyrë vullnetare, domethënë kërkush nuk paguhet, paka shumë keq ka bojmë me çka disponojmë i shkepur për gjana logjistike dhe performues që i akordojmë për festival. Edhe bëhet mënyrë vullnetare që sa, nuk po them që është mënyra më e mirë shkaku që vetë mas viti gjanat ka nevojë pak me urit, nuk kemi të bëjë qasë i hapi që është madh. Po shkaku që shtërgohë edhe më herët para intervistës, nuk kemi stafi cili merret 24 orë me ta. Kështu që i bjen që nuk mundimi edhe fort me urit me një intensitet madhë shkaku i mungesës kapacitetit atë kohës për me investu në ta. Që ajo është nga mungu, kështu që përmendoj paka shumë me ndru ritmin edhe me kalu diçka në cilën o botit të njerëzit që punojnë gjatë këtë kohës për ta, ose edhe mendimin e këtyre tjerëve që nuk e kanë këtë kohën ta, se sa me u bo mënyrën që është në qëfëse paka shumë që është përmendoj me zhvillu një farë strategjie për me urit në vitën të është. E përmendëm që kanë bet pak ditë edhe përmendëm lokacionin ku do të bëhet, po nuk i teksuam datat. Ndoshta për ata që dëshojnë të jenë pjesë e festivalit, ti përmendim datat, e sakta kur do të bëhet, po edhe kohën, sa do të zgjohet, edhe cilat. Atëherë të skena madhe, e cila gjenë në parkun Karagaq, e datat janë 14:15 korrekt, i vjen premte dhe shtunde. Në skenën e madhe kemi pas muzikë prej orës 6 pas dite deri në orën 2 pas mesnate, ku prej orës 2 vazhdojmë të skena e vogël, e cila është afër atraksionit via ferata te kilometri 3 në Rrugov, ku edhe i pengojmë spaku pjesës urbane, po pjesës rurale është kena me shqetu pakofsht, po nuk po besoj që ka me qenë problem. Pe orës 2, domethënë skenën e vogël, kemi performancë deri në orën 7 në mëngjes, cila prap ka më pasu për skenës kryesore, edhe me njëjtin orar paka shumë ka më vazhdu prap për 2 ditë. Po, ndoshta sa i përket e pjesa vullnetarëve të ndalemi pak me që veç e përmende ma herët, edhe ndoshta që kanë rolet kryesore që një organizimi t'il tjeti suksesshëm. Sa po ka interesim nga vitin vetë prej vullnetarëve për që jenë pjesë e Into the Park, pjesë e organizimit, ndoshta edhe si shkona e procedura aplikimit, apo procedura për me qenë pjesë? Po, për çdo vjet kemi hap thirrje për vullnetar. Si vjet nuk e kemi bëu ato shkaku që veç kemi një grup i cili është aktiv prej vitit kalum, edhe të cilët janë të dashur më marr më shumë to. Kjo është më shumë ndihmës për neve shkaku që njerëzit caktuar japin një përvojë caktuar për me vazhdu hala me qenë pjesë e Into the Parkut, pa pas nevojë me fut persona të ri, me cilët paka shumë dëshme punu më shumë për me vazhdu punën dhe me kry detyrën.
Kështu që kemi vendosur vetëm me mbajt me vullnetarë cilët i kemi pas viteve të kaluara. Po nëse flasim për risit, e përmende përveç skenës së dytë, që është më ndryshe këtë vit, ka ndonjë risi tjetër që sjell into the park? Përveç pakove turistike që tu i bo, edhe që kemi marrë DJ paka shumë për këtë Kosovës, Shqipnisë edhe Maqedonisë për me performu në into the park, përmendej cilë në fakt kemi bo publik me gjasë sot. Risi tjera nuk ka. Por i shakt ndalë halate të kjo pjesa e ofertave turistike për të cilat po besej që e para janë shumë të mira me vizitu. Dyta bini adrenalin që nuk mund është dika tjetër spak në Kosovë me shiu. Beje edhe në rajon, shkaku që karakteristika tilla ose operator till nuk ka paka shumë në rajon. Peja vetëm, në fakt nuk i di konditat pse ka tentu qandena, po është paka shumë të tentu shumë me zhvillu sporte tjera të kësaj natyre dhe për me zhvillu ekonominë e qëndrueshme lokale, e cila shumicën e turizmit till, shumicën e parave të turizmit till e lën pej, edhe nuk e shkep zakonisht të agjencitë të turizmit, cilat turizëm zakonisht i marrin shumicën e parave. Na jemi shumë të interesuar me bashkëpunu hala me ta dhe me rrit këtë promovim të në dhe me rrit paka shumë kërkesën e cila me dominancë të madhe është të ndjek për i shqiptarë e Shqipnisë, nuk i di pse, nështë që është lirë, edhe për i shqiptarëve të mualizzi shumë a shumë se vetë prej kosovarëve në Kosovë. E kemi shfrytzuar. A janë këto oferta në kuadër të festivalit? Po. Ndërsa ma tepër detajet çka përfshin ato sakt, edhe cilat janë edhe çmimet, që të mund të informohen. Atëre, e para është zipline. Zipline, domethënë, është një më me thonë i litar i qelikut, i cili gjendën në distancë 40 metrave, edhe për cilin mundesh me përshkru për 1 minutë i gjysë. Prej bjen shpatit në shpat në këtë rast, në Rrugovë, është i kilometri 3 pikërisht të skena e jonë, i cili ka me kushtu 8 euro, dhe më thonë kushti përfshtime bashkë bileta festivalit me përdërimin e zipline-it. Oferta tjetër është, dhe më thonë, koncert into the parkut plus via ferrata. Via ferrata është me përkëthy në Shqipi bjen via hekurit. është paka shumë përshkim 1 kilometër e gjysë brenda hapësinave shumë të rrezikshme malore, cilat paka shumë ofrojnë adrenalinë sikur zipline. Tjetra, që është vetëm fokusohet pak më shumë bukuri, është oferta me Kosovo Outdoor. Kosovo Outdoor paka shumë i ka adoptu 2 shpella në regionin e Radovcit afër Peso, ku bunon edhe drini i bardh. Paka shumë, dhe më thonë, përmes një guide malore, tregohet edhe shfaqet burimi drinit bardh, edhe vizitohet shpella, për cilat paka shumë një person ndoshta në Kosovë nuk ka mujtë me i pa deri tash. Çmimi i saj kushton 6 euro, normal të përfshi bashkë me etiketën e festivalit. Edhe oferta të fundit është oferta e parkut aventurave, ku paka shumë janë do detyra cilat mundesh me i kry në distancë, në lartësim fakt caktuar. Oferta është për 80 euro dhe është për Giant Swing 12 euro plus xhirimin cilin mundesh me marrë prej kompanisë e cila është. Giant Swing është një luhaj që ngritet paka shumë rreth diku i bjen një 800 metra mbi nivelin e detit, edhe në cila është të ofron shumë adrenalin, edhe cila performohet për 2 minuta në alësi bagi të madhe që mundet pushuesi ose personi caktuar me shiu. Po nëse dikush nuk don të shfrytëzoj këto oferta turistike, don tjerë që të jetë pjesë e festivalit, cilat janë çmimet e biletave? Çmimi i tiketës është 5 euro. Domethënë në krejt ofertat cilat i kemi bu, jemi reduktu në 3 euro, plus ofertan, domethënë, operatorit cilë e merë, që është tash për me bu ma interesant edhe ma të letë për me ble. Çmimi zakonshëm pa ofertë është 5 euro për festival, që i bjen për një ditë. Cili zhanri muzikës që do të mbizotëroj është tekno gjithandaj? Atëre nuk është tekno, po më dhej, të skena dytë me gjasë ka me qenë tekno, po të skena kryesore, ku edhe paka shumë i presim shumicën e njerëzve, kemi me fillu me
African Funk. Mandena paka shumë ritme latine, cilat nështë ajo në pak ma të prekshme për audiencën cilën e presim deri në atë kohë. Mandena kemi fillu me reggae, drum and bass, edhe ma tuti kemi mu gjujtë të skena technos, mi thonë, ndryshe. Po, si e bëni përgjedhjen e performuzve artistëve? Janë vendor, ndërkombëtar? Shumica për të me janë vendor, e para të thashtë edhe ma heret nuk në alenë, fakt edhe paka shumë etika e organizimit, shkaku që Into the Park edhe merë funde publike, për cilat edhe zotohemi që kemi mi u shkep, ose kemi me shfrytzu për me i performu artistët lokal. Paka shumë jemi përkrasi vjetë për Ministrisë Kulturës, sponsorin kryesor edhe donatorin më të madhë prapë se prapë e kemi birën e pesë, edhe sponsor tjerë lokal se Agencioni për Financim Kosovë, edhe sponsorat tjerë më të vëgjël cilë paka shumë në ndihmojnë me detyra teknike. Edhe në bazë që aty me parimeve cilat edhe na që ato pari marim, zotohemi që kemi me i shti ma shumë performusin kosovorë se ato të huj, i cili po e bjen nështë një kualitet, ose e bjen një rrymë ma të mirë edhe ma dëgjushme edhe ma cilin në kualitet që qëtë për para mundet me pas, po në anën tjetër nuk është kosovarët, nuk është që fort i kontribën qëndrushmërisë ose zhvillimit skenës, sa i kontribën nështë financave dhe veta më shumë. Po, nëse veç keni të definuar që po besoj që po disa prej emrave, ndoshta me nda me shikuesit tonë. Atëherë është Teoman Uqa, bateristi i bendit Marigona, paka shumë e ka një album zhvillu me të birin e vetë, i cilë është shumë i rinë mosh, po cilë kanë zhvillu paka shumë një album edhe cilin kanë me promovu një të dhe park. Nuk është që është të bo hapje selim në albumit, është paka shumë vazhdimësi e saj. E kemi Alban Nuhen, i cilë është DJ bag i vjetën në skenën e Prishtinës, po shumë alternativ. Në anën tjetër kemi Mane Rutsman, është paka shumë DJ i cili vjen prej Maqedonisë, bashkëpunim me një DJ Jamaican, i cili quhet Nati Fia, cilë kanë me ofru edhe reggae. Performus tjerë teknës është Nani Killa, Mind Band nga Prizreni, Nani Killa është i pejës. Edhe paka shumë Sapton, Florent Valla, edhe tjerë cilë po presi me i zbulu në ditë vazhdim. Po për gjithë këta pjesëmarrës edhe informata ndosha detajuara mbi festivalin Into the Park, ku munden që gjithë interesuarit të gjithë të informacione? Mundin të eventi ju në Facebook, në rrjetet sociale tjera. Ka rrjetet sociale, adresa e parë, ndoshta tash. Edhe në website-in tonë. Po sa i përket kombinimit natyra dhe llojet e ndryshme tani më këtë vit zhanret bajgit të ndryshme të muzikave. Kombinim interesant nga ideja për diçka më ndryshe. Edhe pse edhe oraret me sa po e munduar t'ja përshtatni dhe zhanreve të muzikës. Jep. Ajo është edhe paka shumë shkaku që dikur që mundet me dëgju salsa, nuk besoj që e shpenzon kohën e vetë mas orës 2 për me ndajt me një skenë, përveç që është shumë entuziast i madh i muzikës. Në anën tjetër po besojmë që shtërgova ma herët, e njëjta publik nërsa ka me qenë, me gjas madhe ka me qenë prezente në orë të saktume, për orës 6 pas diti deri në orën 2, me zhanrën më atleta, cilat edhe ajon ma ritmike ndështa, edhe në anën tjetër pas orës 2 po besoj që është edhe rrugës me u kthy ka zhanrë që jo ndështa për dëgjuesin e letë ma të ronda me undi, po për komunitetin e cili ekziston në Kosovë, si të mësë në Prishtinë, ka vend për me shku atje dhe me dëgju. Për gjatë bisedës, shkurtimisht i përmende disa vështirësi që keni gjatë organizimit, njëra ndër to që po më kujtohet është edhe pjesa e kuadrove, ndoshta ose stafit që merret non-stop me organizimin. Cilat janë ato tjerat që po kryojnë vështirësi nga viti në vetë që të organizojnë festivalin? Gjithsesi, atëre të parat kishin me qenë vështirësi teknike, edhe organizative. Nuk është kjo ankesë që të dalë vishpi me, po më duke që këtë ankesë ja vojmë gjithë një tjetëri care, nështë ta folë me një presentri, sakcia në kohë ku nuk është
edhe dhe më thonë pohimi i gjanave ose mohimi të me nuk ndodh kur, por gjithmonë gjanat vazhdojnë me qenë si limbo, dhe më thonë asë nuk jonë të pjesa e mirë, asë nuk jonë të pjesa keqe, që të pamundëson edhe ty me u tërhek, ose me jap një vendim final për një sponsor caktuar i cili të ka mbështet, për i cili nuk jeri mbas shumë mënyrë serioze, që e ka ndështë edhe luksin me bo shkaku që është financu diçka prej kapitalit vetë. Mandena normalisht është tregova është pjesa e vështirë në staf, ku një staf i cili nuk është fort i konsoliduar dhe nuk e ka një dedikim tej serioz për me zhvillu diçka të tillë, edhe nuk pritet me jap një rezultat çfarë na bjen imagjinat, po çfarë pak a shumë na thot më shumë terreni i Kosovës se sa na. Po, sa e përket pjesëmarrësve dhe këta ka një rol bajg i rëndësishëm në organizime të tilla. Do të me bu një krahasim prej vitit në vetë, po ka rritje apo rënje të interesimit për me qenë pjesë e Indullo Park? Pak a shumë një Indullo Park gjithmonë ka viju me mesatarisht një interes të njëjtë, përveç se vitin e dytë, gjatë cilit vit kemi pas edhe përkrahje shumë mëdha, edhe kemi pas normalisht performues shumë më të mëdhaj. Në atë vit nuk është që pa mëndej, një natë kemi dediku performuesve kosovarë, në atën tjetër kanë qenë shumica ndërkombëtare dhe cilë kanë pru shumë audiencë. Në vitet tjera kemi fokusu pak a shumë me performues kosovarë, cilë kanë tubu për një dy natë rreth 3.000 kusur persona vizitorë, jam të thonë, në spaku të skena kryesore cilën e zhvillojmë që 6 vite. Apo që po janë komentet e pjesëmarrësve, so apo janë ndoshta aktiv dhënien e sugjerime ose rekomandimeve çka duhet bëhet vitin tjetër, që ndoshta festivali të bëhet më interesant ose ti qesin pa ato të mirat, por mirë po ato ndoshta mangësit themi. Atëherë problemi njëne pi probleme më të mëdha ose pakënaqësive më të mëdha, cilë nuk është që ne kanë thonë mënyrë të organizuar të kutia ankesa ose diçka të tillë, po cilë kanë shprehur shumë publikisht, ka qenë problemi i orës 2. Shkaku që Indullo Park, brenda parkut Karagaq, e cila llogaritet si hapësinë urbane, nuk mundet me zhvillu muzikë, sidomos me zërimin e madh që ka pas orës 2. Edhe sidomos kjo ka qenë bagi frustruese për vizitorët që kanë ardhur prej qyteteve tjera, cilët kanë planifikuar një natë bagi më gjatë në pej, edhe mandej jënë dëshpru bagi si shumë kur gjithçka ka përfunduar. Po flasim vetëm për 2 natë, që do t'jetë nga ora 2 deri në 7 të mëngjesit. Si vjetë është edicioni po, në fakt që jemi tu e zgjatë këtë orar, edhe pse na duhet me ndru një lokacion tjetër. Lokacion ma të afërt si kilometri tret, edhe i cili ka një kapacitet pranus njerëzve deri pak a shumë si parku Karagaq, nuk kemi mujtë me gjetë. Po gjithsesi e kemi bëu prej orës 2 të një lokacion që shumë i vogël, po besoj i cili ka me mujtë me përballu një masë saktuar me të njerëz të cilët edhe i dedikohen ndoshta muzikës techno edhe që kanë energjinë dhe entuziazmin në net pas orës 2. Po gërnet si organizator i një festivali në Kosovë, si është prej perspektivës tënde organizimin e ngjarjeve të tilla, a mendon që janë mjaftueshëm këto që po bën, a mendon që mungojnë organizimet e tilla? Nuk di qysh me vlerësu, po prapë se prapë për nivelin Kosova që e ka të financimi që e bën kulturë. Kultura në Kosovë në fakt është, për mendimin tem, është në gjendje shumë mirë. Spaku të më thënë bagi me mbjetu, edhe unë për spaku për mendimin tem personal ma cilësej që ka kualitet ma shumë të madh kulturor se ndoshta ekonomik që është shumë ma i rëndësishëm për Kosovën. Kështu që nuk kisha mujtë edhe fort më ankuta i drejtim, normal. Nuk është që kisha mu hundë herë kulturën si njonim prej pilarëve, akterëve kryesor zhvillimit ekonomik, se dhe që kam fakt mundet me e bo. Po më dhejtu shambullin ma të mirë si në sport majlinë që kemi Duku Festin në Prizren, i cili edhe gjeneron të mëdha, po më dhejtu hyrat të mëdha për qytetin edhe është njonim fakt prej akterëve kryesor i cili edhe bjen vizitor, jep një reputacion të mirë Prizrenit edhe financon pak a shumë komunën e Prizrenit. Pikërisht me një fjalë, kultura edhe arti në këtë rast po dominon pjesë tjera, me që po kontribon edhe në fusha tjera, edhe në sfera tjera.
të rëndësishme si që e përmendet dhe ti ekonomia dhe shumë të tjera. Granit, faleminderit shumë që ndave kohën për me qenë pjesë e programit tonë. Faleminderit juve. Dhe faleminderit që ndave gjitha këto informate për festivalin, shumë suksese me organizimin, që do t'jetë vikendin tjetër. Edhe shpresoj që në të dhe park të ketë gjatësie dhe vite në VM të nasjell artist të ndryshme nga skena vendore dhe ajo botërore. Po besoj bedorar, faleminderit juve. Të dashur shikues, ishim me mësafirin ton Granit Gashi, njëri nga organizatorët e festivalit Into the Park, që pritet të mbahen me datat 14 dhe 15 korrik në qytetin e Pejës. Për gjitha informatat e detajuara mund t'i gjeni edhe në faqen e tyre zyrtare dhe në ngjarjen të cilin tani më e kam publikuar në rrjetet sociale, më saktë në Facebook. Tani shkua që të përcjellëm tek ju sërish informacion mbi temperaturat për sot dhe nesër. Ndjekim parashikimin e motit dhe kthehemi me pjesën e fundit të mëngjesit në Tribunë. Unë njoftuat me temperaturat, tani është koha që të njoftohemi me lajmet më të fundit nga vendi dhe bota, por gjithsesi para se të kalojmë tek studio tjetër, unë ju përshëndes dhe ju falenderoj që dhe sot vazhduat dhe qëndruat me mëngjesin në Tribunë për gjatë këtyre 2 orëve sa ishim së bashku. Për gjitha këto materialit që po ishini në vazhdimsi në programin ton, duhet falenderuar gjithë ekipi realizues i programit të mëngjesit, të falenderojmë sponsorin ton Meridian Express, Minimax për veshjen time, Beauty Center Shqipe në Dardani për flokët e mia, e juftojmë që të vazhdoni të na përcjellni në faqen tonë në Facebook e të na shkruani për çdo sugjerim apo ide që të dëshironi të shihni në programin tonë. Unë ju lë në shoqëri të programeve në vijim të Tribuna Channel dhe gazeta tribuna.com e lidhemi me studion tjetër ku na pret kolegja jon Aurora Magjaraj.